Pasi ka mësuar shortin e fazës Final Four, vllaznia po përgatitet intensivisht për ndeshjen gjysmëfinale ndaj Egnatias. Ish futbollisti, por edhe ish drejtuesi Kuqe Blu Kujtim Shaba është i mendimit se vllaznia ka forca për të eliminuar Egnatian dhe sipas tij shkon në finale për titull përballë Partizanit. Unë parashikoj një fitore të vllaznisë, nuk është thjesht me thonë, sepse Egnatia është ekip shumë i mirë, po vllaznia duke vu sedën, shpirtin e gars, dhe mbështetjen e madhe si ka me pas të frizërisë shkodrane, unë besoj se vllaznia ka lënë turnin. Kjo vërtetë, sepse ndeshjet e fundit me Egnatia ne kena pas arrit rezultate pozitive. Por krahas kësaj, Shaba shkon edhe me tej, kur beson se vllaznia shpallet kampione Shqipërisë 2023-2024. Një finale vllaznia Partizani do të jetë një fest shumë e madhe në stadiumin e Albania, ku tre fishi ka me kënë tifozëve Shkodran, edhe një fishi ka me kënë i Partizanit. Do të shkojnë tonë Shkoda, tonë të janë, si janë Shkoda për të mshetë vllaznin, dhe ma shumë viteve, me dalë kampion se e prej të popullit Shkodrës. Ndesha gjysmëfinale e Final Four, vllaznia Egnatia luhet mbrëmjen e kësaj të dielën e Air Albania, duke filluar nga ora 20:00.